kjo periud ka sjell një rritje të dukshme në vizituesshmërinë e muzeut të Tepelenës. Sipas Kleida Gaba, përgjegjëse e muzeut, ky vit ka treguar një rritje të madhe në numrin e vizitorëve, veçanërisht ata të huaj. Ka një vizitueshmëri të kënaqshme për muzeun tonë. Kemi një trend në rritje të numrit të vizitorëve, kryesisht atyre të huaj. Turistë të huaj janë të shumtë, të cilët po vizitojnë muzeun tonë, edhe pse vazhdon vizitueshmëria në mënyrë individuale, ende jo me grupe të mëdhaja. Krahasuar me vitin e kaluar, numri i vizitorëve këtë vit është rritur ndjeshëm. Gjatë kësaj periudhe, muzeu është vizituar nga mbi 300 individ, duke theksuar interesin e shtuar për trashëgiminë kulturore dhe historinë e Tepelenës. Kjo periudhë ka një numër më të madhë se sa viti i kaluar, me gjitha atë ne jemi ende në pritje, sepse të pak të nduke parë nga vitet e kaluara, ky numër i vizitueshmërisë vazhdon deri në, po themi, në mes të tetorit, fund të tetorit, kështu që jemi ende në pritje të këtyre vizitorve. Ky trend pozitiv, jo vetëm që thekson rëndësinë e muzeut si një qendër tërheqëse për turistët ndërkombëtar, por gjithashtu tregon një rritje të vetëdijes dhe kuriozitetit për trashëgiminë kulturore të Shqipërisë. Me një numër gjithnjë më të madh vizitorësh, Muzeu i Tepelenës po konsolidohet si një destinacion kyç për ata që dëshirojnë të zbulojnë thellësisht historinë dhe kulturën e këtij rajoni të pasur.